Suedia ka regjistruar rastin e parë të variantit të ri infektiv të listës së majmunëve. Personi sipas BBC u infektua gjatë një qëndrimi në një zonë të Afrikës, ku aktualisht ka një shpërthim të madh të listës së majmunëve. Lajmi vjen vetëm disa orë pasi Organizata Botërore e Shëndetësisë deklaroi se shpërthimi i listës në pjesë të Afrikës ishte tani një emergjencë e shëndetit publik me shqetësim ndërkombëtar. Të paktën 450 njerëz vdiqën gjatë një shpërthimi fillestar në Republikën Demokratike të Kongos dhe sëmundja që atëherë është përhapur në zonat e Afrikës qendrore dhe lindore. Lija e majmunit transmetohet përmes kontaktit me një person tjetër dhe shkakton simptoma të ngjashme me gripin, shenja në lëkurë dhe mund të jetë fatale, me 4 në 100 raste që çojnë në vdekje.